Pra, projekt ligji për sigurimin të detyrueshme shëndetësore me të vërtetë është një hap apo një gur themeltar si të drejt rregullimit të sistemit të sigurimeve shoqërore shëndetësore. Dhe zgjidh një nyje dhe një problem të madh, sa i përket mirëqenjes së qytetarëve. Gjithnjë në kuadër të përmirësimit dhe rritjes së mirëqenjes së qytetarëve, kemi edhe vendime të tjera që u morën sot në qeveri, përkatësisht ishte vendimi për rritjen e pagës minimale pas më shumë se 13 viteve, pra kur ishte përcaktuar niveli prej 130 përkatësisht 170 euro si pagë minimale në muaj. Me vendimin e sotëm, pra paga minimale bëhet, fillimisht pra bëhet ndryshimi që bëhet përcaktimi për orë pune, ashtu si që parasheh saktësisht ligji punës, sepse përcaktimi vetëm i nivelit mujor do të shkakton të probleme pastaj me personat që punojnë me orar të pjesëshëm, sepse bëhet të pamundur. Mirë po, përcaktimi i pagës së re minimale tashmë është bërë për orë pune, që nënkupton pra 2 euro për orë pune të rregullt, si dhe nëse kjo përkthehet në pagë mujore, pra me orar të plot, atëherë del rezultat me nivelin prej 350 euro pagë mujore minimale bruto, e cila pra do të jetë niveli i pagës së re dhe do të hyj apo do të fillojë së zbatuari nga muaji tetor. Domethënë nga një tetori i këtij viti do të fillojë së zbatuari. Arsyeja për këtë afat shtesë, pra më shumë se një muaj, është që kompanitë, bizneset ndërmarrë të kenë mundësinë që të përshtaten në kohë dhe të përshtasin edhe listat e pagave, por edhe shkallët e reja të pagave. Në mënyrë që ky vendim të zbatohet në plotni, do të sigurohemi që si Ministri e Financave, bashkë edhe me agjensitë varëse, si qenë Administrata Tatimore e Kosovës dhe Inspektorati Punës, të sigurohemi që të zbatohet ky vendim përmes kontroleve rutinore apo edhe përmes kontroleve në rastet kur kemi sinjalizime se vendimi i ri për pagën minimale nuk po zbatohet. Gjithsesi, pra është një vendim që më në fund, pra adreson problemin e rritjes së pagës minimale që e kishim për më se një dekadë dhe kësaj pra është një hap tutje drejt rritjes së mirëqenjes. Në kuadër të vendimeve tjera gjithashtu kishim edhe shkurtimin e dy nismave, kjo është tepër e rëndësishme sa i përket ambientit dhe parafrimit ton me standardet e Bashkimit Evropian sa i përket ruajtjes së ambientit, pra kishim shkurtimin e dy nismave për fillimin e negocimit të dy granteve që në total pra kapin vlerën e mbi 10 milion eurove, pra bëhet fjalë për kompaninë e menaxhimit të deponive të Kosovës, që është grant pra që përfitohet nga KfW, apo Banka Zhvillimore Gjermane. Pra në të dyja rastet, shumat totale të i kalon lirën prej 10 milion euro, janë mjetë e grant që do të vijë në dispozicion qoftë për përmirësimin e proceseve dhe efikasitetit të kompanisë, apo edhe për investime në zonën e rajonit pra të pejës për deponin atje. Gjithsesi kishte edhe vendime tjera nga Ministri të Linjes, dhe si në çdo mbledhje tjetër të qeverisë, pra çdo herë synimi ynë është që si ta bëjmë jetën më të lehtë për qytetarët, si ta bëjmë më të mirë dhe të rrisim nivelin e punës dhe të drejtësisë siç edhe kemi sloganin. Faleminderit. Nëse ka pyetje. Tash sa i përket pagës minimale dhe pensioneve, duhet kuptojmë që janë dy çështje të ndara siç edhe kemi diskutuar më herët. Domethënë paga është kompenzimi për punën që bëhet, ndërkaq pensioni është pagesa kryesisht nëse flasim për pensionin e moshës apo edhe tjerat, është një e ardhur mujore që pensionisti merr për shkak se ka kontribuar në një fond të caktuar. Në këtë aspekt, një çdo herë si qeveri, pra jemi duke punuar në vazhdimësi, qoftë edhe në kuadër të reformës pensionale që po përgatisim, pra që të shohim mënyra dhe të gjejmë mënyra se si mund të rritet edhe niveli i pensioneve, por edhe të krijohet një sistem i qëndrueshëm afatgjatë, sepse fundja synimi është që sisteme të jenë qëndrushme, sepse nuk u shërben askujt nëse për një vit apo dy bëhet diçka, për pastaj pa qëndrushmëria në këthe në situata ku duhet të rishikohet komplet sistemi për shkak se mund të kolapsoj. Dhe thonë ideja është të sigurohemi që gjejmë mënyra të cilat përmes reformës edhe e bëjnë sistemin më të qëndrushëm në afatgjatë, por edhe sigurojnë pra përkrahje dhe mbështetje të dinjitetshme atë sa është e nevojshme edhe për brenda aftësive dhe hapësirës fiskale që kemi si buxhet. Faleminderit. Me gjithësi nuk është, nuk përkën me ndërën nga temat, për gjithësi qështja e përcaktimeve të tila, pra janë komisionet përkatëse që e bëjnë për zjedhin, si pas kriterëve që ka përcaktu ligji,
normalisht që shpesh herë ka ankesa dhe ka pretendime që në rastet të caktuara, pra interpretime të ndryshme, si cila pale, sidomos kur është bëhet fjalë për palën përfituese, mund të ketë edhe interpretime të ndryshme se çka quhet ekspert. Pra duhet bëhet ndarja që a është dikush ekspert i databazave, që ndërton databazë, apo është ekspert dikush që plotëson databazën me dhëna. Se në fund fundit plotësimi i databazës bëhet gratë gjithë ne në baza ditore. Pra çdo gjë është, çdo informacion që ruhet, po thuj se ruhet në një databazë caktuar. Pra nuk është ekspertizë, po flas vetëm si parim. Pra për të sqaruar se shpeshherë ka edhe kësa raste situata, por gjithsesi është komisioni për katës profesional, pra që e bën për caktimin dhe vendosin dhe neve si qeveri pastaj edhe si ministri na takon që të procedojmë tutje me propozim vendimet. Mirë po janë komisionet profesionale për këtë punë. Faleminderit. Sa i përket partneritetit social në këtë rast, ne nëse u kujtohet kur është përcaktu niveli, ose kur është tentu të përcaktuaj niveli në kuadër të këshillit ekonomik social, niveli prej 264 euro bruto, kishte një mos thoja vendim unanim, për shkak se nuk kishte marrë 2/3 të nevojshme, për kundër fakti që komuniteti bizneseve ishte për, pra ishin përfaqësues të sindikatave që patën kundërshtuar rritjen apo propozimin asaj kohë të pagës minimale. Gjithsesi nga konsultimet dhe takimet që kemi pas ndërkohë, pra gjatë këtyre 2 viteve, është parë që niveli prej 264 eurove sa ka qenë tashmë është vjetruar, sidomos gjatë vitit 22 dhe 23, që ka ndodhur shumë zhvillime të ndryshme, pra sepse do të merret parasysh se përveç kostës së jetesës, do të merret parasysh edhe niveli i punësimit. Do të thonë, sa më i shtrënguar të jetë në një treg i punës, pra ndryshe përcaktohet një pagë minimale në një treg pune ku papunësia është 20%, ndryshe përcaktohet paga minimale në një treg pune ku papunësia është 10%. Sepse në treg pune ku papunësia është më ulët, pra ka konkurrueshmëri më të lartë sa i përket dhe presion për nga lartë për të rritur pagat në tërsi dhe pagën mesatare. Prandaj, ka qene domosdoshme që të rishikohet edhe niveli propozuar atëherë, që ka pas dakordimin edhe të komunitetit të bizneseve, ndërka që kërkesa e sindikatave ka qenë për më lartë, të thonë qysh atëherë. Pra, konsideroj që në kuadër të konsultimeve në baza ditore që kemi, edhe me komunitetin e biznesit, por edhe me përfaqësues, pra punëtorët në këtë rast, ky hap, pra përcaktimi nivelit 350 euro, është një hap i domosdoshëm dhe i nevojshëm në mënyrë që të bëjmë atë kapërcimin që tashmë mëse një dekadë ka qenë i pamundur për shkak se u dashtë të pritej ligji derisa të të fuqi. Faleminderit. Shtesat, pra kualifikimi për përfitim të shtesave është për gjithë fëmijët 0 deri në 16 vjeç që janë shtetas të Republikës Kosovës dhe jetojnë në Kosovë. Pra gjithsesi kriteri është që të jetojnë edhe në Kosovë. Ne si ministri jemi të përkushtuar që përmes mekanizmave të ndryshëm që kemi në dispozicion në vazhdimësi të bëjmë verifikimet e nevojshme. Në rast se ka ndonjë rast që dini mirë është edhe të sinjalizohen pra suporti për këto raste, por në vazhdimësi kemi monitorim dhe mbikëqyrje dhe gjejmë mekanizma të ndryshëm pra për të filtruar apo për të verifikuar personat që mund të mos jenë rezident apo mund të mos jetojnë në Kosovë në mënyrë që pra të përfitojnë dhe shtesat të shkojnë për fëmijët që jetojnë këtu. Faleminderit.